Edhe pse u premtua një sezon ndryshe dhe më i drejtë për pushuesit, realiteti në vijën bregdetare të Vlorës duket se nuk ka ndryshuar, pavarësisht se sipas rregullores së re, 30% e hapësirës për çdo leje plazhi duhet të mbetet falas për qytetarët. Pjesa dërmuese e Bregdetit është e zënë nga biznese private dhe çadra me qira. Ajo që vjet re është mungesa e hapësirave të lira për qytetarët dhe turistët pa mundësi financiare. Qytetarët shprehen tepër të shqetësuar për këtë situatë. Këtu të zënë të gjitha vëlla. Të gjitha i kanë zënë ja, me çadra dhe pak kemi fare. Ja, aty ulemi aty te çimetu. Ku do jeni? Personisa s'kemi para. S'kan, ja, e zonë të gjithë. Tu se pyetneve. Të kufizuara janë zënë. Në përgjithësi ka çadra private. Po mundësit i kemi, po në kohën që shkojmë nuk ka nevojë as për ato. Vallai këtu jemi mirë, inshallah s'na i zënë. Këtu në këtë pozicion si jemi të shkallët, po jemi mirë, për arsye se sikur e shikojmë që është gati të na i zënë edhe këtë, po kjo që nuk na i zënë jemi në rregull. Hapësira publike duhet të ketë sa më shumë, populli të rri lirë, jo të ngarkohet me këto ngarkesa, po këto do të ishin të ratë popullit. Faktikisht, ishin vëndet të kishin për popull. Po një ndryshim i vogël është, po jo ndryshimi sipas atyre që është thënë. Plotësisht nuk është. Nuk ekziston dëshira politike për të lënë të lirë plazhin publik. Shikonin që këtu 50 metra më tutje. Është një plazh publik apo një shfrytëzim i ambienteve të hoteleve. Po e bëjmë të shkallët se nuk ekziston plazhi publik dhe është shumë fukarallëk. Shikoni ata ndetit, si janë çmimet dhe krahasojeni këtu. Ne nuk kërkojmë plazhista për të na ngrënë qepë dhe domate. Nuk duam plazhista që vinë këtu ja turistat, që vinë këtu për domate, sallat domate. Duam plazhista që të paguajnë djersën tonë, që kemi punuar tërë jetën për të qenë të lirë. Shumë herë më shumë, në bazë të popullsisë plazheve. Jo kështu, siç bëhet në tërë botën. Kjo është një anarshi. Ja, të shkallët, se i kanë zënë të gjithë ata të pasurit. Të gjitha hapësirat kalon vetëm te shkolla e marinës, te kanali Mostathem. Ai shu i pistë. Tyruar ja këtu. Ç'do bëjmë? Vetëm qytetarët vlonjati këtë gjithë këtu. Plazhin, ja. Do me thënë në plazh, ky quhet një plazh jo publik, për mendimin tim. Këto janë plazhe që janë të zëna nga resorte të ndryshme që janë apo. Jemi detyruar, do me thënë, të gjejmë një vend e të bëjmë një plazh. I përshtatshëm, edhe shumë i përshtatshëm nuk është se dorë shkaç do bëç. Jemi të pasigurt ku e bëjmë këtë plazhin. Po duhet të kishte më tepër hapësira. Me ligjin e ri që nxori ai, po këta flasin me ligjin e ri se do t'i nxjerrin hapësirat e publiku nuk i beson, gënjej. Përkundër premtimeve për një sezon më të drejtë dhe më përfshirës, qytetarët e Vlorës po përballen sërish me mungesën e hapësirave publike në plazhe, ndërsa pjesa më e madhe e Bregdetit kontrollohet nga bizneset. Pushuesit me pamundësi financiare mbetet të bëjnë plazh me pagesë.